Telefonatën gjithësi, 5 minuta të komunikim, për shëndetje. Mirë mëngjes, urdhëroni. Shëndetje, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, ditë mbarë të uroj. Andi, ditë keqe, moti keqe dhe ki moti na u qefë si korupcioni që vajtëm një jetë, po për korupcionin nuk mund të flasim do të më, sepse korupcioni sot ka haqë rrënjë të sela, sa që nuk shkullet më. Pse? Ndoshta këto sënjet e mia duken edhe pak kështu si ato hipjet e Ilirmetën e përhe kura si një çakua që kishim ne këtu, po është e përhapur shumë keq, është shumë i lidhur. Është si punë e krisjes. Është si punë e kuskullit. I themi na jo e verdha që zafton tokat dhe prish jonza dhe gjithë të mbjellat. Është hapur shumë keq. Si sa po, në të gjitha drejtimet, në të gjitha institucionet shtetërore. Sepse, për deri sa, ka korupcion, nuk ka pse funksionojnë institucionet shtetërore. Të gjitha drejtorit janë të korruptuara, të gjitha o 100% botase. Por edhe të verifikoj shteti. Mirë po këto, nuk i verifikon asë prokuroria, asë shteti. Pse? Sepse ata që vijen drejtor janë balozë. Ata që marrin tendera janë janë ajo kulishi i të korruptuarve lart. Nuk ka një deputet që të vi orë të thot që o do marrë një takim siç më në fushatë elektorale që vin me foristrada më shumë i bie nga mbrapa se sa mlidhen të lagjeve apo të fshatrave dhe të thonë or çfar halli kini. Ore po vjen të prallis të mbalosh me ca budallëqe dhe ikën. Dhe për çutia më e madhe është tek pensionistët. Pensionistët, kur vinë deputetët për fushat elektorale, i vënë në krije të karikeve atje, dhe atire që të duke. O në rëndë damblaja neve, atire që besojmë këta. Për po korupcionin... Pse mashtrojnë i kështu, du më të në? Marje një mëndë të ngritur, nuk në duke të antë. Po nuk duket, ta dhe në troqë. Po nuk duket, mo, ku doj që të ishmo? Ku të, mo, bëne, në sferat më të vogla, në folet më të vogla, atje ku flitë gjarëpëri, plë korupcioni, ore, është bërë hapur, mo, nuk ka, për deri sa është i hapur, kjeveria nuk, po të dojë ndalon, mo. Se po të jetë, në spitale vë kamera, në zirat, e të gjitha drejtorive vë kamerë, mos si e prende, si e për si e u klientin, kur nuk jenë do të sepse të vë të mingarkon energji, të mingarkon uj, nuk të jep ndërmarja e kulotave për një fer të vinë tre makina policie për të hapur një stek për të kaluar bagëtis dhe kulotën e kambulluar komplet ferra dhe njëri. Ndërmarja fjore vetëm, ose ndërmarja kulotave vetëm të shvati lekëti, nga këta. Mirë. Nuk funksionon muandit, ta kam vështë. Do të aplikatë, nuk funksionon, në ambi. E kupton që benzina ka marrë ujë. Mirë, faleminderit. Faleminderit, ju dëgjova me vëmendje, ju përshëndes për telefonatën. Fakt zotëria këto çështjet e dhemi punës si bën administrata, korrupsioni ju shfetën e deri të tjerë, nuk është e ka pasqyruar vetëm sot që ne kemi sintem ditë, por thuaj se gjithmonë në një farë mënyrë ka bërë denoncimin edhe ka folur.